Më t'ja thush fjalët më këshu. Do shajë, bërë. Përshëndetje. E ndriktua dhe doja të bëjë një video. Do flasë për Melik Kokviçin, Kokleshin, nga Turqia. Edhe për situatën që kanë hequr një vajzë nga emisioni, për arsye se ka ofenduar Melik Kokviçin. Tani, Melik Kokviçi është shumë tip ngacmues. Do me dhe në fillim nuk më ka mbajtur afër, si që ka thënë atë intervistën që ka ndenjur afër e këshu. Do me dhe është një mashtrus, është një njeri degeneruar, por do me dhe unë thjesht nuk kam... Nuk e kam ngacmuar pas asaj, sepse ka ardhur keq, dhe me thënë që t'ja nënvlerësoj këtë gjë. Dhe me thënë, më ka bërra ndërë që më ka quar të shpia njëherë, edhe aqë nuk e kam ngacmuar ma. Pastaj, dhe me thënë, ishte tip ngacmues dhe më mundova më si jepja me vëmendje. Edhe pastaj më ofendovi, më tha mua budal, edhe unë i thash që t'ma haj diçka, a kuptonë. Nuk jam krenarë se nuk është tipike, që të flasë këshu në jetën time normale, që të ofendoj njëri, po që kur tjetëri të thotë budal. Tani, në atë intervistën ka dhenë që unë e kam, dhe me dhenë, e kam marrë keq, nuk i kuptoj shakat e Shqipëris, sepse jam rritur jashtë shtetit, por kur njëri të thotë që je budal, nuk e di unë, nuk di si mund të amarrësh në mënyrë të mirë këtë gjë, që kjo ka qenë arsye pse kam ofenduar, po ai është Buzviç edhe Kokviç, që normal që do i përdredhi lafet e ta bëjt vetën viktimen, që të duket mirë, po a i ka ngacmuar shumë njerëz, shumë njerëz negativ, shumë i keq. Të një, përsa i përket asaj vajzës që u hoqë nga emisioni për racizëm, nga i Melikut. Të një, unë nuk është se ju urej Turqit, a guptonë. Jam kundra imigrimit, drejt me them, kjo është pozicioni im, por nuk është se do e shpreja ndë një racizëm kundra një personi vetëm se është turk. Por fakti që ky person, do me thënë, u hoq nga emisioni për arsye për racizëm, kjo më bënd të ndikoj të dyshoj qik tek emisioni, tek njerëzit që janë në emision, që drejtojnë emisionin, edhe të ardhmen e Shqipërisë, sepse këtu në Amerikë, për shambull, si kërë një fjarë të keqë të thuash, që mund të interpretojt si racizme, e i qenë edhe nga puna, edhe kjo është e ardhura në Shqipëri, kjo është qëfar do ndodhi. Do me thënë, i fusin imigrantët tani, pa lejën e popullit, se nuk ka votuar popullin dhe njëherë që atë duhet të lejojnë imigrantët këshu, nuk e pjesin fare. I marrin imigrantët edhe i shpërndajnë në për qytetet të ndryshme që mos bien shumë në sy. Ja paguajnë të gjitha, çdo gjë. Ja paguajnë shtëpit, japin lekë, çdo gjë. Nuk e pjesin popullin shqiptar. Edhe pasaj në fund, në qovë se njari i dele dhe i kundështon, ose të thot diçka, nuk e mban gojen ose nuk e kontrolon, si qëtashu, nuk jam pro që ti abuzosh, por që ja që ndodhe njerë, qarë duhet heqë nga puna, duhet që të prishet fityra. Të një emisioni, kam bajtur, do me dhe ka justifikuar gjdo loj gjaje, edhe kjo ishte gjaja me keqe, do me dhe, kjo është gjaja me keqe se më falë, është me keqe se sa mashtrimi, për shumë, që mashtrojnë njerëzit në emision, është me keqe se ku i kapin njerëzit jashtë që i thyen rregullat. Është me keqe se sa të tundësh bythën në emision, të bësh twerk, si kjo vajza që e hoqën. Është me keqe që të marrësh në emision njerëz që i vej në kurth njerëzit, që njëhe me kriminela, që marri njerëz që kam të kaluar, që kam punuar me pages, si që dini vetë. Do me thënë, kjo është me keqe se gjitha këto gjara. Apo jo? Kjo gjë më bezdis, thënë të drejtën, edhe më bënd të dyshoj, do me thënë, të drejtuesit e emisionit, qëfar agende kanë, edhe e di që nuk janë vetëm ata persona në emision, që, do me thënë, ata që drejtojnë emisionit, ata kanë dhe njerës lartë atyre, edhe më bënd të dyshoj, a kanë dhe një qifut atje, sepse këto mediat, këto gjarat, këtu në Amerikë janë shumë qifutët të përfshirë, që nuk e di pse duan këmgullin kajtë shumë që ta degenerojnë shtetin tonë, edhe ta bëjnë këtë regullin, vla. E di që nuk e merrni shumë serioze, po këto janë shenjat që duan parë, sepse në të ardhmen, këto do bëjnë akoma më shumë,
Se për shambull, do vi Afrikani, do të bëj një fëmi aty në Shqipëri, do mësoj Shqip, do të anëzjeri, thot, po ja, e është Shqiptar tani, a? Si mundet ta kundërshtosh. Tani është pika ku këta njerëz duhen ndaluar, duhen kundërshtuar, sepse sa më shumë të vazhdoj, aq më vështirë bëhet. Edhe, thjesht, po ju tham realitetin, se siç ndodh këtu në Amerikë, do ndodhi aty pak kohë më vonë. Ky është trendi, do më thënë del mandi, edhe ndoshta ka ndjerë një farë racizmi nga ajo vajza, nga ajo Silviana, si e ka ajo bardha, që kishën një farë kundërshtimi për atë punën e këngës. Por, e i bërë një kërcenim, tha, kam 250.000 rom, se nuk duha ti thras me emër që i ofendoj, por, tha, kam 2500.000 veta që do kundërshtojmë, që do i nxjerrë në protest kundra te, ishte kërcenim. Dhe kjo është e ardhura, sa do vinë grupe të ndryshme, do me thënë racat të ndryshme në Shqipëri, pastaj në të ardhmen, këta do bashkohen, do rinë me njëri tjetrin, edhe do ju kundërshtojnë popullin e vendit, popullin shqiptar. Tani, nuk e di, por do fillojnë edhe do sulmojnë edhe historinë tonë. Për shembull, këtu në Amerikë e kanë nxjerrë që njerëzit që kanë gjetur këtë shtet, që kanë krijuar këtë shtet, do me thënë George Washingtoni e këta, do me thënë e thonë që është racist edhe i kanë ullur statujat. Edhe ndoshta do vi edhe një ditë që do i bëjnë të njëjtën gjatë të paraardhësit tanë, që mund të kenë thënë diçka kundra këtyre. Për shembull, Skënderbeu ka luftuar turqit, edhe i ka vrarë, edhe mendoj se nuk është se i ka dashur. I ka patur inat, do me thënë, mendoj se duhet të ketë parë ndonjarin që duket si Meliku, një kokviqat ashtu, e tja ketë futur thikën në zemrë, thjesht për qefë, se nuk ja përqenjë të fityrën, duhet të ketë ndodhur. Tani, po sigur të dali kjo, qarë duhet bëjmë neve? Duhet që ta kundërshtojmë Skënderbeun, ta heqim nga historia jonë. Nuk e guptoj, ky është trendi e nuk është trendi mirë, edhe njerëzit që do me thënë suportojnë këtë trend janë të radhëtarë të kombit, është shumë e qartë, sepse po zgjedh një rob, do me thënë zgjedh që ta degeneroj kulturën tonë, edhe pastaj më vonë për racizëm e heq ata. Do me thënë, a je i mirë, a je i keqë, dhe e mandje, se s'ka kuptim. Edhe kështu, këto ishin disa gjëra që doja të thoja, edhe doja t'i thoja Melikut, kështu edhe gjithashtu dhe vllajt të tij. Edhe mendoj që ju duhet të ktheheni në Turqi, jo për fakt që jeni turq, por që nuk e ka pranuar Shqipëria, shqiptarët që ju të vini akoma, nuk është bërë ndonjë votim. Edhe mendoj që, domethënë, ju personalisht Shqipëria do ishte vend më i mirë, domethënë çdo gjë do e kishte më mirë. Më moral, me njerëz më të bukur, si ku ju të dy të ktheheshit në Turqi edhe mos vinit më. Edhe për përjashtimin që i kam bërë asaj vajzës, ky është opinioni im. Edhe harova të them diçka, gjithashtu doja të thoja që Meliku ka thënë që unë si kuptoj shakat. Tani, ka patur një debat, se nga që më tha jam budal, i kam thënë, hajde bëjmë test inteligjence, dhe të shohim kush është me inteligjent, ta vërtetojmë. Pa i kishte frikë, sepse i e di që unë jam me inteligjent, se vetja ati, edhe refuzoj. Edhe pastaj, unë fillova të bëj shaka, thash, unë e kam inteligjencën shumë të madhe, a kupton, e kam 25 cm inteligjencën. Tani, ky thot që unë si kuptoj shakat e Shqipërisë dhe këto gjërat kështu. Melik, sikur 500 vjet të kesh thitje të është në Shqipëri, kur nuk do jesh më shumë shqiptar se unë? Kur? Sepse është gjaku, vla. Edhe tin, kur nuk do kesh gjak shqiptari? Gjakun shqiptari të kam unë. Edhe sa doj që t'jem këtu, unë do jem përgjithmonë më shumë shqiptar se sa ty. Edhe doja që t'ashtoja këtë gjë, sa arrova t'a thëmë.